Lakë në ti kam la braha, sot grumbullohat shalqini. Në krushet madhe të rame është e kooperativa bujësore. Numën e brahas ju shkruj tash. Nalt është dhomër i krushës i Bacës Mus. Ky shalqin është i kadrigoshit që punga kohët i krushës. Tjetëri traktor është mosë, që dhe qardhi. Ta është me Bacën Sallë dojnë rëjnë pipët atje, kamin rënë Lokna. E ka është ta si Brazil që përdoret për ma butë, për mësë më dëmtuë. Që edhe arda traktuaj tjetër ky, e pas ka ushtarok. Që cirës, padhet përzini, përzini qenka. Që ky prej me dvecit. Tu është kooperativa dhe krushës që gratë janë duke punu. Kjo sistemi ujitjes me pipa. E edhe salet dhe matet mi ka pas. Shumicën i ka dërzua në Mamush. Ministria Bujqësisë, Kulturisë dhe Zhvillimit Rural. Dhe ma thonë sera ka orë në destinacionin e duhur që është punu. Pas ka nevoj për ujë, Salo, a? Ja, në sisteme ka. A në sisteme ka në? Bërqet. Qëfar lojë janë? Jo, diagram. Diagram. Ta trangu i për vjesht i kim bjalla? Po. Ta i kim bjalla vonë, po. Po, në vjesht këtë hinë të ushit. Po, 3 kilë i rrë. Dhe është bërqet. Ta është kam e nërru sala pipët që një familje Balanica ku po vjerë në speta. Lërimi që nga. Në sala i më vëj. Ta qarqa, djekës. Djekës. Dhe këta i posë ka mirë. Ja. Fshati është me makina, me mërgjimtarë që ka nërë në pushime. Jemi në mujnë gusht, temperaturat mbretrojnë shumë larta. E në 40 gradë. Ja, i drizi. Rihi herë vinë të përbirja dhe këthejna, ka shumë punë vola mërgjimtarve. Basa që amilë mërgjimtarë për 1972 veterani në uqët kësë kemë atje, edhe vlovin e Pia Zajnë, Rada Bravës, Albani të punu. Posta po pritët më hopë. E sot këtu, DJ Besi dhe obon muzikë për mërgjimtarë, do të bomin krushet madhe. I pëtojmë të gjithë.